Vlefshmëria e kontrollit teknik të mjeteve që për shumë qytetar përfundon në muajin janar 2021 do të shtyhet për në një moment të dytë. Ministria e Infrastrukturës Belinda Balluku në konferencën përmbyllëse për këtë vit tha se për shkak të pandemisë dhe marrjes në dorëzim të gjitha materialeve nga koncesionari, afati i ri do të njoftohet më një janar. Do ketë një shtyrje afati, cili do bëhet publik shumë shpejt. Jemi duke e përfunduar pra në 2-3 ditët në vazhdim, për ta bërë të ditur për të gjithë drejtuesit e automjeteve në datë 1 të muajit janar. Ndërkohë po në muajin janar 2021 do të rihapet përsëri gara për rrugën Milot Fier, pas dështimit të tenderit ku e vetmja kompani pjesëmarrëse nuk plotësoi kushte teknike. Milot Fieri është një proces i nisur. Është një garë që ka kryer të gjithë kohën e vetë, kështu që nuk kemi probleme pra as me procedurat e reja të kodit zgjedhor përsa i përket hapjes tenderave etjere, pasi është një proces që ka nisur dhe thjesht do rivendoset në afate dhe do rihapet. Unë besoj që do të rihapet në bazë datës 20 janar. Ministrja Balluku komentoi edhe kanimin e aksioneve të aeroportit të Tiranës nga kompania kineze tek një shqiptare, duke thënë se tashmë është rasti që kontrata të ndryshohet. Ky është një rast i mirë për shtetin shqiptar për të rishikuar disa nga kushtet e kontratës koncesionare. Sa i takon debateve për rafinerinë e naftës në Balç, ministrja u shpreh se brenda muajit shkurt pritet që ajo t'i kalojë nën përgjegjësi një kompanie tjetër. Jo më vonë se fundi i muajit shkurt të jetë përmbyllur e gjithë procedura ligjore nga ana e bankës dhe ata investitor disa që ne kemi kontaktuar, njëri prej tyre të ketë guximin dhe të marrë atë rafineri për të zgjidhur një herë mirë problemin që ne kemi atje. Në konferencë, Balluku bëri edhe një panoram të gjitha projekteve që avancuan dhe u përmbyllën këtë vit pandemie dhe shtoi se përhapja e virusit ju ka penguar avancimin e projekteve të tjera.